Kryeministri australian Tony Abbott ka bërë të ditur si janë gjetur dy objekte në Oqeanin Indian dhe mendohet se mund të jenë pjesë e avionit të zhdukur MH370. Këto pjesë janë parë nga sateliti duke hedhur hipoteza të reja mbi këto zhdukje të mistershme. Mediat ndërkombëtare raportojnë se objektet kanë një madhësi të konsiderueshme dhe pjesa më e madhe mendohet të jetë 24 metra. Mbi këtë pistë po fokusohen kërkimet e autoriteteve australiane dhe të 25 shteteve të tjera të përfshira në gjetjen e avionit. Anije norvegjeze që mbërriti mes ditën e të enjtes në zonën e lokalizuar nga satelitët në Oqeanin Indian, ku janë parë dy objekte që dyshohet se i përkasin avionit të zhdukur të Malaysian Airlines, ka nisur kërkimet rreth orës 14, kërkime që do të vijojnë deri në mesnatë me orën tonë. Ndërsa avioni i flotës detare amerikane Potet Poseidon i impenjuar në kërkimet në Oqeanin Indian për gjetjen e avionit i cili u zhduk më 8 mars me 239 persona në bord, nuk ka gjetur asnjë nga objektet e identifikuar nga sateliti dhe u të rinis sërish kërkimet ditën e premte. Kjo bëhet e ditur nga një mesazh në rrjetin social Twitter të gazetarit të ABC News, David Wright, i cili ndodhi në bordin e avionit amerikan. Ndërkohë familjarët e 153 pasagjerëve me nënshtetësi kineze që ndodheshin në bordin e avionit kanë protestuar në një hotel pranë aeroportit të Kuala Lumpurit, duke u ankuar për një organizim të keq të kërkimeve dhe të zgjidhjes së situatës. Ata akuzojnë autoritetet e Malajzisë se nuk po japin të gjitha informacionet e nevojshme për të gjetur avionin. Protestat të tilla ka pasur edhe në Pekin, ku disa familjarë të pasagjerëve kanë kërcënuar se do të hyjnë në grevurie pas takimit që patën ditën e mërkurë me një nga përfaqësuesit e kompanisë aerore Malaysian Airlines.